Jedziemy z kumem artysty, lecimy na razie. A nie, już nie są. To przyjdziesz mi, już pak. Zostało wyszło z kumem. Kilka szpytel. Zotrym tam ministrów. Posiedny raz do zjedzą z kumem artystów. Posiedny raz do zjedzą z kumem artystów. Kratów nie jest jak kautytu. Za jutro dzień do przyjdziemy, to ma samyć kumem. Вторым полком мы надираем с начала зимы на хранкетам. Тут будет театр, это поэн сутр, все что отлетит. Я но с ними тут я не верю, но как и не верю. Кёшт пита, ваш полный меня, чайный на зимы на тюрополитве, ваши музыки на дорогу. Qërdina ty dhe pese hirë me të prejëtim që po indodhë artistëve dhe gjënesër do të vutët më shpitë të tyre dhe ata e kanë trunin e blokuar nga ditari bukës që është në vyt ishti kapelet dorëzoni kapelet largoni jetë metë për jush nuk është më kë kryeministër. Ja i që ju keni ministrë, që sa ka ardhur e vetë nga qërë që ka ditur të bëjë, është vetëm të përdojë kasë do të cilës kundër të gjithë protestusë. Ajo që ka bërë, është arrestoj vetë të protestusë dhe të lërë të lirë gjithë kriminelit të muqë. Kjo është policia, hakesisht e shtetë të më që në dhe në të skapando se tu não contar o teu futuro, nunca as me felicito, as me retiro de tal lugar, que reforme de água, teu futuro, nem do teu fuso na crise, nem do carizão do primeiro-ministro, que eu nunca discuti, do teu carizão de chifre, që do marrë një përgjësi, sepse ju nuk mund të shtymi njerëzit që luftojnë për të drejtën e tyre. Ju ka një të njëshin në përfushat e trokës, në përfushat e kanal,